Uh, e një dodoja edhe një procedur tjetër për parës të kalonin të këmarsidi. Në kushtet kur sot ose nesër do të shprejt gjukata për masën e sigurize për kontrolin e banesës? Sa i takon kësaj të fundit? Në kushtet kur zotë i nuk ndodhet në Republikën e Shqipërisë? Shpar ndodhë me banesën e ti autorizohet avokatin brojtës në pranit familjarve? Si është procedura oh. ligjore që ndiqet në të tila raste? Mm, po e njësë në nga një këndë tjetër, kontroli i banesës uh, i zotë i nuk besë që do të bërbëjnë do një në një vlerë të shtuar për e sepse përsa ko që a ka marrë djeni që ka qenë e tim më shpyëtur, nuk besohet që do të këtë lënë prova në shtëpi që do t'i gjejë prokuria pësashme apo dokumentacione gati. Kontrolli personal jemi në kushtet ku nuk mund të ekzekutohet si mas shtërënguese, ndërsa për kontrollin e banesës pa tjetër në përmjet avokatve, në përmjet familjarve, janë rrugët e para, më pas mund të veprohet edhe me thyrje, pas në rrasë se nuk gjendet as nga këto format e tjera, përsa ko ke një ke një vendim gjukate. Por nuk besoj që është kjo thelbi i, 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 i kësaj dosje. Thelbi është dheri ku, ku do të shkoj kjo dosje, pra kemi fraksionet të tjera ose e thënë shkurt të dhe shqip. Kemi fraksionet të tjera të hapura si për zodin Ameta i më përzërtar tjerë të lartë të cilët dyshojët që kanë dikuar tek kë inceneratorët, nëse po kush janë këto, për kë inceneratorë kur përstako për firin dhe Elbasanin i kemi të mbyllura uh, hetimet dhe qëfar të të bëhet me inceneratorin e tiranës për, për cilin e nuk ka asë një konkluzion. Dim që është sekuestruar një material voluminoz shkresor lidhë me procedurat, punimet që pretendohet që janë kryer nga prokurori që poeton të qështje, por nuk kemi një, një konkluzion dhe duke të sikur uh, ka një lojnë drojtje, duke të apranoj paktën personalisht shohë e shikoj, që tek kinë serenatorit i ranës duke të sikur ka një lojnë drojtje nga anë e prokurisë pësashme e shini dhe ju tjetën që, për të avijuar kuela eni dhe pas taj kam një tjetër pyetis sa i takon. Për dhe nuk ka avancuar timi dhe nuk kemi akoma një të pandejo në bankën të akuzorve, normalisht prokuroria për e zeton në me në të orën e tiranës. ramës. Se qëfar e për si pas jush? Ma të nuk e dim, dojë të shikojmë faktet, nuk mund të flasim shumë. Në... E qartë, uh, sa zgjatë procedura sa i takon shpalli e kërkimi në kërkim dërkomtar të Zotit Ametaj dhe pse nuk për shpallet? Qo, në ratë të parë njërë duhet të shprejimi në lidhe me masën e sigurisë. pra qarë masë e sigurit do marë i gjukata dhe djetë që s'pau ka kërkuar masën e arrestit me burë. Pse, për shkak të pozitës juridike që ka kjo personi pandehur, kjo mund të afektoj ose mund të ndikoj në procesin penal, që do të thot mund të ndikoj në provat dhe në fakte që do më mund të ndikoj të këtë mund të ndikoj dhe në elementet e tira, të cira do të afektojnë gjukimin. Dhe për shkak të pozitës ju ka, sepse ka qenë zëvëndës kreministrë, ka qenë ministrë financës, ministrë në ndërtimi, është deputet, është një nga persona më të tafër në kreministrin, dhe është pare arsyshme që do të mehet kjo më asigurie gjatë fazës e timit gjysar. Ta një është, si ndërtojnë akuzat, Akuza ka në lidhe me, me zhvillim në masës e timit gjysor dhe që nga momentin që me e të arestimi, prokuroria se si maskotit për që penale ka afat dhe në tre muaj për të quar që është e në përgjukim dhe për të plëcuar dhe për nërtuar akuzën e plot, që do praqisin dhe i ti. Të janë afate që jebë kodi për që durës penale. Por, para se të kalojë atit, mund të themi dhe këtë gjënë tjetër, që kush do ishte në dërmarja e mirë për Zotin ameta, nga anë i rridiket, pak dhe ligje parashikon 2 ose 3. E para njërë është marvesha për gjukim shkurtuar, të mund themi për e tharë, dhe cjatë mund të aletsojnë pozitën e vetë. Mund për flasë nga ana aspektit teknik i juridik. E pa që është pa për gjukim shkurtuar, ku kërkoj që që është e të vazhdoj gjukimit në gjendin që anë aktet, pa i kundështuar ato për thjesht duke o shprejrën bito, ose në qofë se kundështuar në këtë pasaj, duhet të mbidhe në aktet dhe, dhe aktet të reja procedurale, prova të reja, për cja dërtojt akuza, ose mund të kontestoj ato. E dyta është që a mund të bëjt bashkëpëntori drecit, mund të vidhe, mund, mund të flasit, dhe mund të regoj dhe gjithashtu se si ka nderivuar kjo fakt penal, kjo vepër penale, a ka pasur ndikime nga persona të tjerë, a ka kryer kushtet të bashkëpunimit dhe kjo është një rrethan lehtësuese për pozitën e tij, ose mund të bëjë një marrëveshje me prokurorin. Këto janë tre faza. Në çon sa i pasaj do jetë në narrati dhe do merret masa arrestit më burg për që shkuar të shkuar te pyetja jote. Atë do duhet të shikoj nga sistemi tim dhe nga marrëveshjet që ka shteti shteti shqiptar me vendet e tjera ku do dhe do shikohet në qofë sa i ndodhe në një nga të zona rezident në këto vënde, dhe do shikohet da ka marvesh e ekstradimin, për që jatë më pas më të kërkohet dhe arestimi dhe këthimi ti në Shqipëri, për ekstradimin në Shqipëri. Por dhe në vajten ati momente, ka disa momente tia më përpara, procedurale.